afrim bunjaku. Ska rëndësi afrim qësimi, vlezër të afërm apo miq. Dhe që nuk kemi të njëjtën mbiemër. Ska rëndësi që zvim nga i njëjti vend, qytet apo fshat. Ska rëndësi afrim që s'kemi të njëjtën mosh, profesion apo zanat. Madje pak rëndësi ka se kam unë flok e ti shumë rrudha në ballë. Ska rëndësi afrim se ku besojmë, se ku lutemi, se ku predikojmë. Ti na bërë të gjithve të përulemi në çdo vend, në çdo kënd anë mban. Ti sot na bërë të jemi 10 milion. Ti afrim gjaku im, gjaku i të parëve tan. Ti shpirti yt të bëft dritë. Kjo poezi i është dedikuar heroit ton më të ri pase afrim bunjakut që ra në Banjsk shtatorin e vitit të kaluar. E kush më mirë ose më emocionalisht mund ta shkruaj një poezi për një polic të rënd se sa një polic tjetër. E pikërisht policin tjetër e kemi këtu që tash na ka ardhur si poet e që është Kanon Veseli. Ndërum, shumë faleminderit për kohën. Mirëmëngjesi për ju në studio dhe gjithë shikuesit që po na ndjekin tani. Publiku të një si izolon si policis në rajonin e Ferizajt, por sot po të njohim si poet, është libri juaj i dytë i shkruar në poezi. Ka kjo përshtypje dhe ka kjo lloj emocioni i shprehur nga një polic në pen? Inspirimet apo frymëzimet vijnë gjithanej, ne nga rrjedhat historike si popull shqiptar, nga storitë e ndryshme, nga storitë individuale të personave që veç ndoshta kanë qenë pjesë e këtyre ngjarjeve historike me rëndësi për Kosovën. Dihet që Kosova ka përjetuar shumë momente të vështira, luftra të ndryshme, lufta e fundit. Ne si poet ne gjejmë inspirimin gjithandej. Janë emocione të fuqishme që bëjnë me pas ne të shkruajmë. E nesëm me këtë poezi të policit tonë Afrim Bunjaku, pse këtë dedikim? Dihet tashmë, kjo poezi ju ka kushtuar si qyteti heroit më të ri të kombit Afrim Bunjaku në operacionin që ngjau në shtator, me 24 shtator të vitit të kaluar. Vërtet ishte një dhimbje, një pikëllim i familjes, por ishte edhe një krenari, një motiv për shkak se rënja heroike e tij bashkoi zemrat, siç e them edhe aty, të 10 milion njerëzve. Sa ishte rënd me shkru për një koleg tuaj të uniformës? Unë këtë poezi e kam shkruar adit. Adit që ka rënë dëshmor hero në operacionin e fundit, siç thash. Ishte një moment emocioni shumë i veçantë, nga që të gjithë ne si policë bartim një uniform dhe rrezikun e kemi aty për aty, nuk dihet nga operacionet që na vijnë mund ta kemi fatin e njëjtë. Mirë po, ky rast, rasti i afrimit është pak rast më i veçantë, nga që ishte një sulm terrorist ndaj rendit kushtetus, ndaj policisë Kosovës, ndaj shtetit. Ishte një rast më i dhimbshëm ndoshta që nga pas lufta. Po sa mund tjetë e veçantë kjo që policit i dedikoj policit poezi? Ka rastësisht ashtu që unë t'jem edhe pjesë e policis, por edhe të shkruaj her pas here nga frymëzimet, inspirimet, nga ngjarjet e ndryshme. Me që jemi të poezit, unë kam disa poezi që kanë rrjedhë nga puna, nga inspirimi apo frymëzimi punës. Për shembull, janë një poezi Floku i Mëndafsht, ku jam munduar që çoj mesazhe përmes kësaj poezie te rastet kundër trafikimit me qenien njerëzore. Nështë do të keni rastin me vënd të lezoni atë poezi apo të asheni, pastaj kemi një poezi vrastar, ku i dedikohet rastit e fundit në Prishtin, kur një burë e vret gruan. Ka qenë një rast shumë i rëndë. Aty me pas, nga që kisha shumë thirje, se rasti ka nisë dikun në rajonin tonë, në qytetin e Shtimes, e me pas vrasja ka ndodhur në Prishtinë, spitalin e Prishtinës, nëse ju kujtohet. Dhe aty ajo poezi është një lloj fushate kundër dhunës në familje, ajo e para kundër trafikimit me njerëz.
Do të thotë, puna juaj e përditshme si pres, ju jep në ndonjëherë edhe motivin letrar, për thëmë ashtu. Pikrisht. Të hedhni në shkrim, poezi, varg, ato që ka e përjetoni përditshme. E din, këtë më së miri të gjithë zëdhënësit e policisë që në gjarët të rënda që ndodhin në rajonët përkatëse, edhe ne jemi njerës, edhe ne kemi emocione, edhe ne jemi pjesë e këti realiteti, kësa ndodhije, kështu që rastet e rëna ndikojnë drejt për drejt në emocionet tuna, në djenja tuna. Se zakonisht për poezi, thuhet që do të me pas një farë ndjenje, piklimi, malëngjimi, që me dalë edhe poezia e bukur. E do të që edhe puna juaj, pavarësi që merën i gjdo dit me këtë profesion, prap ju prekë. E thashë me herët janë rastet rëna që në gjallin emocioni, gjallin brenga, gjallin piklim, në gjallin nëjherë, nëj rast i rëna dhe si loj homaje për neve që shkruajmë. Unë pëthuaj se 2-3 dit për rastet e rëna, nga që kemi telefonatat shumëta, do të komunikojmë rastin, do të shtjelojmë, do të sëqarojmë se si ka ndodhë, qëfar e thona, edhe me një farë mënyre ti 2-3 dit një javë ti jetën në atë rast. Dhe normalisht për neve që shkruajmë është pak malet, pak pastaj që ato ti shkruajmë në njërë artistike dhe rekujtëm. Keni shkruaj edhe për ndonjë zyrtar tjetër policorë, ndonjë varg, ndonjë poezi që i dedikohet atyre? Po, kam shkruar edhe për të tjerë. Është rasti para Banjskës, është një policë i rajonit Perizajt që është plagosur në një aksion apo në një prit të quaj me mirë ashtu në veri të vendit. Para rastit të Banjskës, është e Kremneziri i cili mori plagën nga prita e kriminelve atje, kështu që ati, edhe ati, po atë ditë ja kënë kushtuar apo dedikuar një poezi që ka qenë një motiv më shumë, edhe ky neve të gjithë si uniform na bashkoi, na motivoi që të punojmë, të jemi më të kujdesshëm ndoshta, dhe ti qasemi me mirë. Përveç emrave të përveçëm të zyrtarëve policorë, a ke shkruar poezi mbi dukurit që ka ndodhin policisë, mbi përjetimet që ndodhin policisë? Pikrisht, i gjenë në këto poezi, gjitha ato, thashë më herët i lidha dy poezit. Dukurit ja juaj. Po. Këto kanë qenë ato inspirimet, frimzimet që në shkruar. Sa është, ose cilë është komenti që policët e kanë marë ose familjarët e policëve që ju këshuar dedikim personal? Cilë është komenti që kanë marë kërë kanë pa një policët? Vërtet, kanë pas komente shumë të mira, përveç se familjarët, vetë policës e shumicën, me shumicën në njihemi në rajunin tonë, po edhe me gjërë, ka pas komente jashtëzakonisht mira, ka qenë një motiv më shumë se kolegë në mes vete kujdesin për njën i tjetrit dhe i kushtojnë edhe poezi. Po dalem e shkur të tek për mbajtja, janë 6 kapitull me thënashtojnë. Kapitulli pari të dedikohet vendindjes. Qa do të thotë kjo dedikohet vendindjes? Ne jemi si shqiptarë, si kosovarë, jemi të lidhur shumë me vendin, nga që ndështëta rjedhat historike kanë bo që ta duham vendin të jemi pak ma patriot se vendet tjera. Unë i kam kushtuar pikrisht vendlindjes në poezinë e parë e me pas qytetit tim, që vinë nga qyteti i Ferizajt, dhe poezi tjera që janë prit jashtëzakonisht mirë edhe gjatë promovimit që u bëmë me 24 qershor. Në tërko që për dedikimin, është një kapitull tjetër që folëm për dedikimin e personaliteteve, me pas është dimenzioni i tret, që a në kuptonë? Tek dimenzioni tret janë disa poezi pak ma ndryshe, flasin për ta zonë, një screenshot është një praktik me telefonin që pëndu. A do të të ke hedhë në fushën e rinis ose aktualitetit modern të të policis? Gjitha janë të prekshme për se cilin dhe janë të kuptushme nga që edhe janë të ndara në kapitoj. Me që jemi të ndarja këtu, unë duha të falendrej shumë Sabri Pajazitin, i cili më ndimoj që këto poezi të ndohën në këto kapitoj, që t'jen me të kuptueshme për lexuesit. Ndërsa, duha të falendrej editorin e këti libri Ilmir Xhepi, i cili u kujdes jashtëzakonisht shumë
me një durim që të më ndihmoj të përsos çdo poezi. Ndërsa, falenderoj shumë drejtorishën Xhemile Murati Shaboni, e cila mundësoj që ky promovim të mbahet në Galerinë e Arteve në Ferizaj. Atë ditë pati mësafir, ndoshta për hertë parë, si që kanë quajtë ata, ishte një promovim me plëtë salën. Ndërsa, nëse i dedikohemi apo i referumi titullit si e ka marë, tash përdu me ndalë të këtë titullë, se do shta me kam fundi, hia që më ndjek pas, qëfar hia po e ndjek pas policin poet? Po ma kujton, tashi aktorin e madh, Ademi Kulovci, ndjes pas, tek ato komedit, kur thët, dikush, si është aja, si kur po më shetë dikush, po, më kujtu ashtu, hija që me ndjek pas ka një kuptim dhe është ta shumë dimensional, në aspektin etiko-moral, hija është një kujdestar se si posilëmi njetë, si posilëmi me edukat, me kulturë, në aspektin ligjur në është ta e ka kuptimin si të silëmi që mësë t'inkriminohemi, mësë gabojmë dikun, të shkelim ligjin, ndërsa dhe në aspektin fetare ka që të vësë bëjmë në i gjuna. Këtu ndoshta janë ato kuptimet, tri kuptimet, kështu generale, ndërsa... Sa kemi kujdes ne që të mos ja qesim hien e zez vetës? Tashim, pëthuj se për njësemi nga policia, për bënë fushatat tjash zakënshme në aspektin që të mos kemi në parandalim të që e shtë në dukurive negative që e përsidhin shëshrin, pas taj në parandalim të incidenteve, të rona aksidenteve, me një farë mënyre, ne si polis, po e ushtrojmë detyren që të parandalim këto dukurive negative dhe të i bëjmë më të kujdeshëm qytetarë, të që e kështë në generali, që mos të inkriminon, a mos të bëjmë ndo një akt që ndiqet penalisht. Sigurisht që gjdo mesaj i dhenë edhe për mes synin e poezive, po edhe për mes fushatave, komunikatave që ne i lëshojmë, pëthuj se dit për dit, nga që ne e mbajmë publikun të informuar për gjdo në gjare me rëndësi për publikun. Kajtë në fund, du me të shti me ledzu këtë poezin hijes, për shka e ka marrë edhe... Para se dalë të ledzimi... Po përshoj edhe këtë fotografi, jeni ju këtu, a është... Pikrësht, jam unë. Ashtë kjo frimëzimin për çka ke shuar edhe? Pikrisht, du të asëqaroj pak të pjesën e kopertinës. E para, kjo foto, si që shijet në kopertin, më shkrep nga një miku imi, kushtrim kosumi që duhet të falenderoj nga këtu. Ishim në një vikend në bjesht e sharit, atje është një vend piktoresk, edhe i shkrepëm disa foto mes njëri tjetrit, dhe mu kjo foto mu bo në një moment shumë interesant, në një prizëm interesant, dhe kur vi në shtëpi, nisa t'i shfletoj këto foto se në pëlqyën atje kur u shkrepën, dhe u kryu një farë inspirimi, hija doli këtu, hija ime, hija lisit, hija që më ndjek nga pas, ato që i thash me herët një ndërlidhje kështu, dhe doli që më pas kjoj liber të merë dhe titullin hija që me ndjek pas. Këtë kopertinën duhet të falenderoj bijën time antikën, e cila është një pikture, ajo është kujdesër dizajnin e kopertinës. Ndërsa, më duket është në faqen e 79. Po shpresoj që të të vazhdosh prapë të shkruash? Pa tjetër, unë i falenderoj gjithë lexuesit, Po du me të pytë, sa me ndonë që është pesha si ndikimi i shkrimit? Jo thatë që lëshoni në nënstop edhe komunikata. Sa ndikojnë tekstet të publiku? Tekstet, normalisht që ne duhet kujdesimi se që ka përshkruem, se që ka përshojmë. Tja përshtatë një kohës, momenteve të ndryshmet, veçanta, dhe ato pasi ti shkruem, ta qojnë një mesasht, ta keni mesasht fort, fuqishëm, për një qështje caktuar. Dhe unë ju siguroj se do të vazhdoj kështu, edhe në aspektin e punës time, që
të përcjell. Atë karo me shkru gjatë rarit punës? Po, kanë do, po kanë do. Pikrisht janë këto dy poezi që i cika më herët që këto janë bërë pikrisht në kohën kër isha në detyrë. Unë duhet të ciki edhe nga libri parë. Ka qenë një poezi që u kam dedikuar dy polezve që kanë rënë në detyrë, nëse ju kujtojtë në vitin 2018, në prill të vitit 2018, kur kanë rënë në Kaçanik, në Lumin Lepens. Aja ka qenë një rast shumë i rëndë. Dhe atë poezi e kam... Kam bëllu si pjesë. Atë poezi e kam shkru mu aty gjatë operacionit të kërkimit të tyre. Përshkojmë me poezin edhe po e përmbyllim edhe intervjuën. Faleminderit. Ndoshta nuk jam recital i mirë, por do të mundohem të lexoj. Në perëndim të diellit të ndjek nga pas, të pikturon e të vizaton, madje aq preciz, ashtu siç je, asgjë zgabon. Sillet e përdridhet, veshtron e dëgjon, se mos nga brenda gjë zbulon, dhe unë që si flas me lëvizje e hipnotizoj. Të vështiret pa mundur të gjej atës e qfar unë i fshej, veç kësaj që nga pas më vjen, plasja jo, as gjës arin të gjej. Gërryhet, zmadhohet, shtrihet e tundet, se mos me ka për hundet. Me kat, ajo veç ilustrim bitim, as gjën nuk bën veç ikën me shgënjim, me njëherë pasit e ikën drita nga përëndimi i djelit tim. Hija që më ndjek pas. Faleminderit shumë për kohë. Faleminderit shumë dhe për ju. Shkoft mbarë shkrimi. Shumë faleminderit edhe për mundësinë. Atëherë, kaq po e përmbyllim këtë intervistë me këtë poezi të bukur nga Kanon Veseli. Mirupafshim. Ju që zgjoheni ndoshta me vonë, intervistat në Syt 7 mund t'i përcjellni edhe në kanalin tonë në YouTube. Bëni subscribe faqen tonë Klan Kosova Official.